Dy mundësit, Chairman Valiev dhe Islam Dudaev, të cilët i dhanë Shqipërisë dy medalje bronzi në Olimpiadën Paris 2024, do të marrin shpërblime specifike. Ministre e Arsimit dhe Sportit, Ogerta Manastirliu, priti ekipin olimpik shqiptar, ku dhe u komunikoi vendimin e këshillit të ministrave dhe i falenderoi që atletët ngritën lart flamurin e Shqipërisë. Gjatë takimit sportistët dhe trajnerët ndanë përvojat dhe emocionet e përfaqësimit të Shqipërisë në lojrat olimpike që u zhvilluan në Paris. Ministri siguroi se mbështetja për sportin do të vazhdojë të jetë një prioritet i qeverisë duke synuar që Shqipëria të vazhdojë të prodhojë sportistë të kalibrit botëror. Dudaev doli i treti në Paris 2024 për peshën deri 65 kg në stilin e lirë, ndërsa Valiev i dha Shqipërisë medaljen e parë olimpike. Në një mesazh në Facebook, kryeministri Edi Rama tha se suksesi historik i ekipit olimpik shqiptar është fryt i punës së palodhur dhe sakrificës së sportistëve dhe theksoi se qeveria shqiptare do të mbështesë medalistët me sistem shpërblimesh që është më i miri në të gjithë rajonin. Sipas tij, ky është një motivim më shumë për të vazhduar rrugtimin drejt majave më të larta të sportit botëror. Përqendrimi i sportistëve shqiptar do të jetë Olimpiada e radhës, e cila do të zhvillohet në Los Angeles.